Si përdoret më mirë në flok të lagur apo në flok të thatë, është një pyetje e cila na bëhet shpesh dhe unë dua që t'ju a shpjegoj me video për të qenë më saktë dhe ju ta kuptoni më mirë. Atëherë, shampot kolor faktikisht vetë kanë si sugjerim që ne duhet ta përdorim në flok pak të lagur. Unë personalisht e përdor në flok të thatë, nuk e përdor në flok të lagur, po ka persona të cilët thonë se u jep rezultate më të mira në flok pak të lagur, pra do t'i lagni me duar, jo që t'i jenë qull fare flokët. Këto do ta shikoni vetë gjatë përdorimit. Fillimisht ju provojeni në flok të lagur dhe shikoni rezultatet, pastaj nëse do t'jeni shumë të kënaqur, mund ta provoni edhe në flok pak të thatë. Si ta shikoni bëni? Më të shumë të marrin rezultate të mira nga të dyja mënyrat, pra si në të lagur dhe në të thatë. Gjithsesi është diçka që ju do ta vëreni vetë gjatë përdorimit. Shampot kolor kanë një sasi goxha të mirë, kështu që do ta përdorni disa herë, nuk do ta përdorni vetëm një herë. Dhe do ta shikoni gjatë përdorimit si u përshtatet më mirë flokëve tuaj. Ajo që do të shikoni pastaj që është e kuptueshme, jo vetëm përdorimi vjen këtu në paketim, por edhe minutat. Pra sa minuta duhet mbajtur, ju do ta shikoni në paketim në kolorin që ju do të zgjidhni, se për shembull disa kolore e kanë më pak, disa kolore e kanë më shumë, kështu që e zeza natyrale për shumë thot vetëm 8 minuta, ndërkohë koloret e tjera kanë pak më shumë. Varet nga kolori që ju do zgjidhni, por çdo gjë e keni të shpjeguar edhe në paketim. Por unë jam gjithmonë e gatshme për t'ju ndihmuar për çdo lloj problematike që ju do të keni dhe për çdo lloj pyetje që ju do të keni, na shkruani.